Lëngu i mentes, receta ideale që pastron mëlçin tuaj tërësisht. Përbërësit që juve do t'ju duen për këtë recet janë një grusht me gjethe mente, lëng limoni, lëng portokalli, 1 litër ujë i filtruar dhe mjalt. Përgatitja: vlojeni ujin së bashku me gjethet e mentes për disa minuta dhe më pas lëreni të ftohet në temperaturën e ambientit dhe më pas shtoni dhe përbërësit e tjerë. Lëngun e krijuar ju mundet që ta ruani në frigorifer. Konsumoni 1 gotë lëng në mëngjes dhe 1 gotë në darkë përpara se ju të shkoni për të fjetur. Sigurisht, duhet të keni parasysh se lëngu i mentes përveç se do të detoksifikojë mëlçin, do të pastrojë sistemin tuaj tretës, do të vërë në lëvizshmëri zorrë dhe do të përmirësojë tretjen gjithashtu.